shef ke dola të të përsamacion në ke pru në televizion. E ku që ndërën tash, në ashtap jam arna imi pyten, po shkërt thuje. Në Angli. Në Angli, po, po që e të bo me profesion, po më në imi pun na. Me të pa, kur e kinjet me lon? Ha, po së pelojmë his. Ma shala pash trupe. I mirë. Nuk ka me lon, pa u kriju në komptarja, do më thonë, fal, i Republikës Kosovës, po pret, shefkiu dhe gjithë futbolistët tanë janë të vepru gjithandej, për me realizua andrën tonë që reprezentacioni Kosovës me dalë në gara në dërën tonë. Kire, mës me prit nga që desë shpresa e funit edhe sabahati, nëjse kjesë ka ka, prit shaton nga mua, kryna i pun tjetër se valohi se ke prit jasone, kalde i trej. Ja, ja, kena me prit. Kur e na em? Kur? Me këm kime luat ti jashtë na em? A me nështë kime re referin ti aty a? Ja, se rehëm referin. E me këm përshkën me luat je? Luj me Shefki Kuqin, me vlaun Shefkiu. Me... Jashtë mi zhe Shefkiu, nështë nuk dhe përhin që aty. Me Vlazrit Gjaka, me Valon Behramin, me Gjerdan Shaqirin. Ta kanë këntrota, na em nuk t'ilshojnë, na em? A nuk t'ilshojnë? A ke përbune ashtë qëtë? Në e përshkej se për t'la t'yra hatë. Valla miru. Këna që? Reni është. Qka e një bomë në burë e grua kështu reni është se pjo pëngë jone? Me kitë guhë t'gjarpnit. Nalja gojnë grusë tonë që ju ka bo, Remeng ju ka bo, mas një anë olje dhe në vetë. A Remeng ju ka bo guha? Pa normal që Remeng, bashkë qështë kam ty. Perfekt. A? Kur ma mirë. Që far diksionit pasër ka. Perfekt, kur ma mirë. Munja, po? Ma vonë do të të gjësh. Okej. Mos i zbole befasit këtu tani, Sofi. Vesh mos më t'kallë dhu kur gjënë. Për s'ka derë, se je vesh po ta me të tonë në vesh që... Këm bini ma pali dhe që apët... Prej viti 79 kur t'ka posë. Se në 79, cili ka qenë kombinimi tjetër? Një kombinimi konë, ati se si tre veta kur qkujnë me hangë një restorant madhë, ka si atin fruta djetë i sane, a i lip hamburger, që ashtu e një bojë? A mojnë i të mirë, bashkimi bagi ka vëllume kështu, rrujë se i mbuljan me zo. Po, ka vëllume kjo, a? Unë dhe, ku qkene përdojshë, ma ndhejnë kërë në dzejhet. Po, a? Po, pasha zotin. Kur del për kërë në dzej, pas në? Në dzej, në dzej, e kallë dojshmen. Kuqi? Në, në shkum. Ha? Në shkum. Te kësha pas një adhonjot kuqi me pruna tona. Me adhonjot kuq? Gjitën e mirë, e kallën mirë, e deli rrimë. Hajdoj nëzë të shemë për Asim, pak, të këtë e mërta. Pashk? Pali zamër, të? Maj mirë e je. Falim dirit, që me dhe ti e maj mirë. Falim dirit. A doj në ma, a du të... A që naem? Më pakur ma. Kale fëmire dhe ti? Mosonalte, erces, mosonalte ke bukur ushe. Erces, hajde, hajde. Hyp shkoll. Jo s'ki ku hyp. Kite në mirë, kale mërë ma dorë se kam qep. Që s'kin janin a i mja mordurën se shfar pas ka lidhje. Dora, shkëm pik tu hi kështë, preke shkët të bolli, i qelë ty të shef jërën e lë shëpur se të pjetë një. A më mësak? Ja, me didurët morin do këtë nuset e reja. Me një dorë merë kjeqe orë pak me e vjetër, përshama qëre ulesh pak, dhe të tëtë, e merë koncentrimin maksimal, e qënë qështë, njëherë të bërylin qështë, e qënë qështë, kër djenë qëtë, Më nëshë edhe me putë për dhe se putë. Vjenë që të, im qëllë sytë edhe me në nëzë zëpë se martova me kuqin. I qëllë sytë, i qëllë për të shpisë katastrofe, lëshën që shëfu e zdo t'i hajnë ma bopë. Ullë, kalesh mirë, ullë, më është e... A të cilin i herë kështë? Kalesh mirë, ullë.